Zoti Faik Basha, ekspert për çështjet e sigurisë në Partinë e Lirisë, gjithashtu edhe Besart Logu, avokat, do të jemi me mua në një lidhje në këto momente për të diskutuar rreth incidentit të ditës së djeshme gjatë këshillit, mbledhjes së këshillit bashkiak e më pas ndaj akuzave dhe kundër akuzave, hidh e prit deklaratave të ndryshme që kanë bërë për njëri tjetrin Meta dhe Lulzim Basha. Përshëndetje dhe mirë se vini në Breaking. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Zoti Basha, një incident nga ata që nuk kemi mësuar shpesh ta shohim në mbledhjet e këshillit bashkiak ka ndodhur dje, një konfrontim fizik ndërmjet Tedi Blushit dhe Halit Valterit. Si e keni parë ju këtë ngjarje? Me aq kontakte sa keni, sidomos me zotin Tedi Blushi, çfarë ka ndodhur realisht? Po? Kam një problem, do kalojmë tek Besarti, sa po të regulohet lidhja me zotin Basha? Besart, më dëgjon? Po, fjarë. Besoj, e keni parë se çfarë ka ndodhur dje? E kam parë. Praktikisht, unë kam edhe një qëndrim publik në profilin tim të në platformën e Facebookut, ku kam qënë kundër këti akti. Opozita për hisë vërtetës ka fjallet, nuk ka punën. Në përmjet fjallës duhet të ngjallë shpresën dhe të krijoj atë dalgën opozitare dhe të përmbys këtë pushtet, si që me drejtë thotë është korruptuar apo regjime emërtime tjera. Çdo lloj akti dhune, çfarë lloj forme, e për më tepër e provokuar në vetë zoti Blushi, kam parasysh këtu me hedhjen e letrave, nuk është e justifikuar. Nuk është e justifikuar sepse episodet të tilla kemi patur dhe në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë, por nga eksponent të Partisë Socialiste, që sot dalin tek regjistrimet e Sky dhe EncroChat. Kam parasysh grushtin e Arben Notës. Tani nuk e di nga ndryshon grushti i Tedi Blushit me grushtin e Arben Notës. Qofse ne fillimisht dënuam aktin që bëri Arben Nota apo dhe Armando Prenga kundër deputetit Paloka, atëherë duhet të dënojmë dhe këtë, pra duhet të vendosim një standard. Kam parë që u lartësua shumë grushti i Tedi Blushit, pra ju dha një nuancë politike, u trajtua si grusht opozitar, si grusht ndaj pushtetit. Kjo terminologji dhe kjo filozofi është shumë e vjetruar, është bolshevike, po trajtohet si grusht proletar ndaj klasës sunduese. Janë ca nocione të mykura, thellësisht majtiste, për cilat sot opozita nuk është se ka shumë nevojë. Sot opozita duhet të jetë alternativë, duhet të ngjallë shpresë. Grushti maksimumi eksiton ndjenjat e militantëve, por një sjellje e tillë të largon qindra apo mijëra votues gri që janë në opozitë me këtë pushtet, por që nuk ngjallë shpresë duke parë sjellje në kufit e rrugës. Atëherë, zoti Basha, ju kam? Po. Nuk e ndjes sepse kam pat një problem me lidhje me internetin. Pa problem, pa problem. Sotrinë e gjova me pak shurputje, po pak mirësisht i kapa ca gjëra që mendoj që duhet të trajtohen. Unë nuk e kuptoj, domethënë, logjikën se si analizohen situata të rënda në vend kur kemi të bëjmë me disa rrugaç të cilët nuk kanë asnjë lloj qëllimi aty për të shërbyer qytetarëve, por kanë objektiva vjedhjen e institucioneve, mbrojtjen me forcë, dhe kuptohet kur ajo çfarë ato kanë bërë në këto vite, dëmi i jashtëzakonshëm që kanë bërë në këto vite, ju bie rënd kur opozita tashmë me fakte, me argumenta dhe me denoncime edhe në ato institucione që ne nuk është se kemi shumë besim që do kryejnë hetime të filluara, por do bëjnë ato detyra të cilat janë ngarkuar.
Unë nuk e kuptoj se çfarë grufti po analizon zotëria kur Teddy Blushi ka hedhë disa letra, në ato letra janë disa afera korruptive të cilat po vazhdojnë akoma të bëhen nga Bashkia e Tiranës, dhe një mercenar, një maskara ngrehet nga karrikja ku ishte ulur dhe shkon ta godasi Teddy Blushin te karrikja e tij. Çfarë pret zotëri? Si do mbrohesh? Si do reagosh? Teddy Blushi është një njeri intelektual, është njëri zyrtar, është një patriot, është një njeri i cili ka vlerat jashtëzakonshme. Ju po thoni se kam që ka qenë zoti Valteri i pari që ka sulmuar? Atyre, më le ta mbaroj zotërisë të ajsa djova të djova. Tani, si mund krahasosh mbrojtjen? Edhe të drejtën ne nuk e pas kemi si opozitë të mbrohemi nga arrogant, nga hajdut, nga maskare. Ai Teddy Blushi ka qenë në karrikën e tij dhe nuk ka lëvizur asnjë centimetër nga karrika e tij. Është ngritur një mercenar, një njerëz që nuk e di as vetë se çfarë detyre ka. A është shoqërues apo është një njerëz i cili mbron interesat e qytetarëve? Është qytetar dhe nuk është bodyguard. Nëse është bodyguard, le dalë dhe përballet me ne në rrugë aty. Nëse është bodyguard i krimit të organizuar dhe i mafias. Por nëse është qytetar, maj vendin, sepse rendin dhe sigurinë e garanton tjetër kush aty. Është ngritur dhe i ka futur duart në fyt një opozitar, një njeriu intelektual, një njeriu të ndershëm, dhe ka detyruar të njëri të përgjigjet, të kundërpërgjigjet me të njëjtën gjuhë, dhe besoj që ka përfituar shumë, sepse përgjigja duhet kishte qenë më e ashpër dhe nga disa këshilltarë të opozitës, të cilët rrinin dhe bënin se hirë dhe shikonin përleshjen. Aty duhet të jenë të gjithë për një përgjigje, dhe ka ardhur momenti që ne nuk duhet të tolerojmë më asnjë lloj vjedhje, asnjë lloj presioni, dhe aq më tepër na bëjnë neve presion duke mbrojtur vjedhjet disa mercenarë. Pra ju po thoni që ka qelluar zoti Valteri i pari, sepse pamje filmike. Ju e keni parë? Po, ka një ndëryrje. Ka ndëryrje nga... Po. Ju e keni parë foton dhe videon e cila ka dalë që... Foton pa tjetër, keni parë foton ku kemi zotin Valteri që ka vërtet duart në fyt, por keni parë edhe zotin Blushi që shkon pas zotit Valteri. Shkon pas zotit Valteri. Të lutem. Atëherë, t'i jap pak fjalën në zotit Logu, po. Fiori, të lutem, se u keq kuptova nga zotria. Unë kur dënoj aktin e dhunës, jo detyrimisht mund mbroj Erjon Velini. Dakor, kështu që mos i jep kontekst tjetër qendrimit tim. Ti nuk zotëri, ti vetëm më plaçaron, ne dakor. Ti vetëm kur se mënyrë tjetër për ta bërë një kemë. Dakor. Ora zotëri, jemi duke u vjet për ditë qytetarët po vidhen afera të votive. Të mbetemi te incidenti, të mbetemi, të lutem, të diskutojmë pak rreth incidentit. Akuzat që bën opozita, nuk janë në gjendje të mbrojnë me fakte dhe me prova dhe të kundërshtojnë ligjërisht, por i kanë shkuar deri në atë pikë sa nuk po i durojnë dot më dhe janë kthyer opozitës për ta goditur, por ta harrojnë. Kurrë nuk do ta bëjnë këtë gjë. Dhe kurrë nuk do ta kenë mundësinë që ta menjëherë. Atë lutem.